Ka kaluar shumë vite që nga përfundimi i luftës dhe ne kemi pritur për 8 vite shpallën e pavarësisë. A je sigurt? Po, jam e sigurt. Shumë e beli avlen. E volta. Bine. Mësëmi. Mirësardhët në palatin e ëndrave. Shumë bote shumë kohë katon. Ti shme prit më martua? No, në kam. Na nuk jena të bukë kur që ka bem. Jena të jato alë dyqysh. Të më bëtë gjera më tak. E në qysh ke? Nuk pa mujmë ma! Nuk pa mujmë ma! Rejtë është të më shku prapë. Qysh po shqijet nëse s'ki po are s'ki kur gjokë tu. O kamanin për ty, se jena familje. Ta qifësha familjen, mërë palmo. Qifësha familjen. Në dëni me në shukat, a na vesë mu inë mitë të. Në shukat që të menu, veç një jetë e kemë.